Për shefin tim i kam bërë i këndoj në shpi, ja këndoj mamas. Po babas? I kam të divorsuar për mytë. A, po mirë për gjithon, apo s'ke mardhënje në babi? Jo, mardhënje kam po jeton ka që në 2001 që jeton në Milano. Dhe kësha një 10 vjetë për atakuar. Po e takova këtë vit, vajta për vitëri një dy javë aty se kisha një këshu, kisha dy koncerte me shqiptarët e Italisë aty dhe vajta ndë një të ditë më bëbajnë. Edhe? Më falë që më bëjmë shumë kurioze nga këto historijetë. Edhe kaqë. Po nuk e takove sepse... Jo, e takove të shpim. Jo, them, 10 vite pa e takuar sepse nuk doje... Jo, s'ishim ishim takuar... E gëndjerë më nga i sënë ti? Apo ke preferuar më mirë këshu? E kam ndjerë, por nuk e kam shpërër asë njerë. I fëmi i vetër? Jo, kam dhe motër dhe vëllë. Po ti duke që nuk jetë tip që shprehesh. Nga fakti që... Unë jam tip që shprehem shumë, thjesht, jo, thjesht shprej gjëra që nuk i mendoj vërtet, ose nuk i ndjej vërtet. Po pra, të them, që... Se që mendoj që ndjej vërtet, nuk i kam vetëm pretendime.